Çmimi i ulët me të cilin poshesin prodhimin e sezonit nxorri në rrugë kultivuesit e luleshtrydhes dhe kastravecit në Dimal dhe Frakull të Fierit për të protestuar. Kastraveci u hodh në kanal sepse sipas fermerëve, çmimi 40 lek për kilogram me të cilin ai po tregtohet nuk mbulon kostot e prodhimit. Dhe pikat nuk na mushtesin fare që të marrin mallin. Ne ja ka ngelur, po vetëm për ta hedhur në kanal tani. As për shteti lokal, as do t'ja di fare njërije. Po s'ka interes fare. Te sploçojmë krat e punës ne. As punëtorës s'ka as një. 20.000 lekë e të vi. Nën kosto për fermerët po shitet edhe luleshtrydhja me një çmim prej 50 lekësh, që sipas tyre është i pazakont për këtë periudhë të vitit. Shkak për uljen e çmimit, thon fermerët janë bërë lajme nga mediat fshinje që i përshkruajnë produktet tona me pesticide. Ne themi që kemi mall të pastër dhe e demonstrojmë, lër të vi kush të doj dhe të vi ta bëj analizat. Arsyeja e parë që kanë çmimi është sepse 4-5 ditët e fundit, mediat e boshnjake dhe serbe kanë dalë dhe kanë nxjerrë në për gazeta dhe në për portale që luleshtrydhja shqiptare janë me pesticide. Ne e mohojmë gjatë tillë të gjithë. Në këtë vend të botës kjo është luleshtrydhja cilësore që po ikën jashtë. Kjo është. Merë bëj analizën kësaj dhe në qoftë ato mbetje janë të brenda standardeve evropiane, atëherë se kemi fajne, ka Evropa i na dërgon në jashtë standard evropian pesticide. Fermerët kërkuan nga Ministria e Bujqësisë të ngrejë një komision për të verifikuar pesticidet që shiten në treg dhe nëse nuk plotësojnë kriteret të asgjësohen.